Përshëndetje shikues të nderuar. Sonte bashkë me ne në emisionin Integrimi është një vajzë, grua, nën dhe gjyshe. E lindur në Prishtinë, e martuar dhe është nën e tre vajzave dhe gjyshe një mbese. Migroi në moshën 18 vjeçare në vitet e 90-ta, së pari në Gjermani, pastaj pas 5 viteve migrime në Gjermani erdhi në Suedi. Mbaroi shkollën e mesme në drejtimin e kimisë. Laborante. Në Suedi mbaroi kursin suedez, SFI dhe disa kurse të ndryshme. Ajo ka punuar në profesione të ndryshme. Tani në 10 vitet e fundit, ajo filloi aktivitetet e saj humanitare. Në shoqatën Dardania të Borosit, ku ishte koreografe e vallëzimit. Ajo tani është pothuajse DJ i vetëm femër shqiptare në Europë. Shikues të nderuar, bashkë me ne është Merita Slovenia Dragusha, apo siç njihet me emrin artistik DJ Meri. Mirë se erdhe, Merita. Mirë se gjeta, ju përshëndes. Edhe të falenderoj shumë për ftesën. E përshëndes gjithë stafin e ju edhe gjithë shikuesit e Albase. Merita, si emigrante fillimisht e zgjodhe Gjermaninë. Çfarë të bërë me Elën pas 5 vite dhe Gjermaninë dhe me ardhmën në Suedi? Po, Gjermani për shkak se Gjermania e ke shkejt tjera regla dhe ishë atëherë koha për ishë nuk ishë i mirë gjendja në Kosovë. Edhe me të mashtu as një fjallë popullor që thujnë asane, as një kërka e që dhe vendosëm për me emigruen me ardhën në Suedi. Edhe erdhëm në Suedi, kështu kemi jetu atje në Buden, të Kiruna, që është 3 vite atje. Edhe linda vajzën e vogël aty. Pastaj morëm leqë qëndrimin edhe është përgullë në Boros. Ju keni kryu disa kurse. Cilat janë ato kurse? Nëse si gjithë krejtë shqiptarë këto që do të esofin me kryja jo, kanë në diçka obligative. Edhe kom bo kurse tjera, sidomos kurset kompjutera, në hëgë skulla për kompjutera, ko e këta kom pas dëshiren gjithmonë me pënu për kompjutera gjana. E më kona si fotografe një vend që kom bo kësho kurse. Kom pas edhe kurse tjera që shkisha për shembol për me instalu kompjuterat, me formatizu, me lidh kur kanë probleme me rjetë që to i kom... Në IT, kryesisht? Po, në IT, po. Cila ka qenë puna e parë jo që në Suedi? Puna e me parë në Suedi ka qenë, me qenë sonë e du shumë me mundu, jam më shumë e letë për... Edhe kom punue një firme në Alingsas, që është në kuj punoj shumë e skopat rrymë, si regulloj shumë këto edhe etiketa gjana, shto bëj shumë shite jashtë vendit. Kini qenë koreografe në shoqatën Dardania në Bros. A kini arrit me marrë në i qmim gjatë gjithas se kohës që sa ke qenë ti koreografe? Po, une si kam fillu aty, me herën e parë që kemi shku në Bekësho për me bëhë këto gara që i kemi pasën, une mora vendin e dytë me ato baltarët që une ju dhe një organizova, i mësova për gjitha, mirë ka shku e gjithmonë një më kanë aktive shumë në shëqatë. Dhe këmë dhanë shumë me vëllnet, këmë pënu, këmë darë se gjithmonë fëmijët mi afro dhe besa ka qenë shumë mirë se fëmija gjithmonë po angazheshe me ardhe dhe me kulturë traditona, ishin shumë t'interesone. A ka dalë në i fëmi i sukses shumë prej koreografisë tonë dhe realisht? Nuk e di, përshkak se ato tash peq janë në fakultet, edhe në kodë fundit u lodhëm pak me këto, përshkak se kishin obligime, mësime, gjana, po jo, kështu bëti shka, kështu për ka ona jona, po me vazime kështu jo, po me tjera gjona, kështu si në së di, përsa jedin me shkolli, me këto kanë shku u plot. Po drejtohem tani DJ Meri. Filove, ke filluar dhe më tonë si DJ me punu. Po. Merë pjesë në organizime private e kolektive, ose ahengje familjare e kolektive. Qëfar të bëjmë me futë këti zanatin këtë moshë? Une zanatën këm pasë qysh herë qysh fëmi, edhe pse s'kom pënu për këto, është në tjetër shka se mundësia, jeta dhe gjithë shka më ka bo që mos me shku prej fillimit, se qysh fëmi më kanën, kër ishin kasetat atëre, mesha i njëzëjshë. Gjithmoni, mesha muzikat e mira, i ndajshë, adin si isha shumë e rejë atëre, dikon klas 5.
Tani masan dhe i kur dollo në këto kompjuterat, i ngjëzë CD-jat. Fillova me ngjëzua dhe mërësha CD-ja, muzika cila ato në vetë i dëshërëjsha. Tani ku kesh në fez, dashtëm që gjithmonë thërshën a kina i CD-ja, mosh me më bënjë a kështo. Tani fillova me USB-ja, edhe në fond vendosa me ble, me punu me DJ, kështo që se gjithmonë ju në konën ku ka pas festa, apo diçka merita, apo këpëton se gjithmonë e ka ndi që jëmë shumë për muzikë. Edhe fillova kështu që kjo është veç hobi jem, dëshira jem, se nuk e kom bo asë sotin për me fitu asë kur gjohiq, po vetëm se e kam shtojnë të lindë dhe e kam e shpirë këtë punë. Jo, realisht jeni të mbajtë edhe mbramje humanitare. Po. Kryesisht gjithë ato lekë që mledhen, shkojnë për familje, skamnore. Këtu du me unalë të një familje, ose të një grua, e cili si rast u bërë shumë virale, një grua në Gjilant, të cilës i ofrove një banes, dhe në fund do kërcënove prej të dashurit apo burrit saj. Si ndodhi kjo? Nuk i di as vetë se kjo shumë e vështirë dhe seriozisht më kalon shumë pasoja, për shkak se se ku meritua dhe se ku mbesu që më ndodhë një gjatë tjilë, kur dikuj i qështu i ndihmon me shpirtë dhe në fund dhe lështu. Si e prezua dhe fillimisht atë grua ajo, për të ndihmon? Une atë grua, ajo i kishi lajmë një grup tjetër, edhe lëpindim shumë me dy fëmije, qa i ke qysh zakonisht kur dalin pak edhe arktrojnë pak njëzë shumë, edhe punë thirën në disa grathojnë merita, hinë qëtë grup ta se që është dikush të lëpindim. Edhe unë mu merë shumë kese, femë, nane, vetëme, me dy fëmi, tani e thash, okej, thash, unë thash, vinë Kosovë, më i shoqë farë gjendi i, edhe këqyri se, a mujna me të një budi qka. Njëherë pak, janisi me, indegjuva do gjona dhe pak u tërhjeka, po prap gratë e grupe, të lutë në shko me rritë bëhe për fëmi në kështo, shkova, nëse nuk ka pas gjendin ashtë mirë ku ka jetu e krejtë, po, unë mundova me grumbullu pare prapë, se më bëke shumë shtirë për ata fëmijët e vegjel, se fëmijë maj nuk ka s'ko faj, edhe vendosa thash që du me grumbullu pare dhe me grupin, e kam një grupë unë gjitha feme shqiptare me DJ Mirin, ku ato janë taret më kam përkra shumë, kanë organizu festa, e kena bo muzikë edhe kena grumbullu pare dhe i kena bo për me able një banesa saj. Sa kushtoj ajo banese saj? Banese ka kushtu 35 njerë, po aj prënore më ka vëmë ma lirë për shkak se ishte humanitare, më dhe për 25 njerë. Dhe do më tonë, a këpate mundësi me i mbledhë gjitha paret prej të tjerëve, apo? Jo, mobilet i kom bli vetë, edhe plus 8 njerë i më kom borqë, për shkak se ajo fillej me probleme, si hinim banes, janë njësi të fëllkesh për mundi, kene për grupe, kush është ajo, do gjana pa lidhe, apo këpëton, edhe tani mo nuk ndi me ke kërkosh, me ta vetëm, masim ka ndodhë raste, kërsnimi, unë i kum pagu 8 mjerët, se e kum pas kontratën që ashto, edhe të fëmi pagu ato 8 mjerët. Kërsnimi, ku isha ti në ato momente kur tërdhë si kërcënimi dhe në qëfar mënyrë tërdhë kërcënimi? Une isha në Turki, në pushim, edhe më bërë një mesaj messenger, ku më shkrujt e tha ajet e tha qika e për babën, në adenë qështu, tha se kam pun me ty. Tha shponi janë vetë, tha shka për të në, tha e tha ti, tha tash, tha keme pa, tha se përshka këti, tha një më himë borë, tha në malë me më kanë sa vjetë, tha, se ti, tha, kërë komitën e një sërbë, tha, ti me një tjetër, tha, më keni lemru, tha, dhe unë jam bërgë, tash, qatë kuënë, se kom nejnë bërgë, ti keme ma pagu mu me 25 mjera. Dhe ku që ndronë realitetit, do më tonë, a njëfë që tjetër, më hajë? Absolut, asë se kom njoft, asë nuk kom ditë për shka është punë, asë kom ditë kush është taj, asë kom ditë, asë ka ordaj me ndemë, ashtu, apo ato gjana. Ti arritë realisht me në zbulu se kush është në fund? Po, unë e zbuluva... A patë ndim nga dikush, apo e zbuluve komplet vetë? Jo, vetë e këmë zbulu. Komplet e këmë zbulu vetë, saj me qenë se u konë me... Nuk u konë me emër të vërtet, me këmë ka shkru, po i më hinë informata, e këmë zbulu e emër në vërtet, edhe më hinë në Instagram, edhe aty e këmë gjithë me qatë emër, i këmë po i njëzimet, fotot e njëta,
plosa sajnë e përmedit, ka ka ardhë kë, për sënë ku po më një mu, kërë kom po komentarin ajo që ja kom bje banesën në lidhje me ta, do më thënë të komentu, edhe si kom thënë kur gjë, kom thira dhe ata, masanej, e njerë më tha, kam gjallë të halë, se kështu, kështu, dhe dikur, fillaj me më të regu krejt, unë e njëzova, edhe ata, edhe këta, i mora komplet shënimet, ku janë, ku janë, edhe i dërgova në polici, edhe në zënë. Dhe ajo, akoma me gjitha këto kërcënime, ajo vazhdo me jetu në shpinë e cila po thuj që e keble, ndoshta jo me gjysme, po ma pak si gjysme në prej pare dhe gjepit. Po, ende jam me gjysht, ash, hala nuk më kanë përfundue procedurat e gjyqit e kështu. Unë e mendoj që Albanisë nuk e meritona, jo, nëse unë e këthej prap Albanisë, kom e shite dhe ato parë ka më shku të fëmija së mu, që shku më thonë edhe maherët. Edhe kom i bo live, kom i publiku pjesën që ka jo në grumbullue prej antarëve të grupit të eme dhe prej festave që i kina bo, kanë më shku të fëmija së mu, apo një rast diçka që është urgent, apo një rast që ka nevoj të aman. Marita, po këthejem edhe njëherë profesionit të ndë. Ju me një pjesë në shumë shtetet në ndryshme të Europës kryesisht. Sa është të vështirë me punu si DJ i femër në ahengjët ndryshme familjale dhe sa keni përkrajën e familjes këtë rast? Përkrajën e familjes e kam shumë. A kuptan ata gjithmonë mirë, apo kështu mu bashkan gjitë, nuk e kanë qepë se nuk e pëlqejë muziken, asë të një. Po kështu e kam gjithmonë më ndimojnë kërë puna, mund të gjonat apo mi bajt apo diçka që është puna, kështu dhe më dhajnë shumë përkraje kështu forës bravo, apo kështu shumë mirë që shpo më shme qëndruhe sa mirë. Kështu më festa ku shkoj, une qatë që punaj me vullnet këtë punë, edhe nërsa utoj 4 orë, edhe shkoj përshamu 2 orë për para, i mundtoj krejtë, se do më thonë komplet shkoj me krejtë që ka duhet, edhe filloj për shumë 7-8 orë ndodhë që jam kam, hiq pa ullë të bo muzikë, edhe qatë e kam atë forës që asë ta mërmendja, jam gjendje prapë dhe 4 orë mu të më shku në shpe, edhe se nuk një kërë falodhje. Në organizimet ndryshme normal ke pas rastin dhe punu dhe me këngëtarë të mëdhaj. Po. Cili prej këngëtarëve të kalën në mbrez si personi tjeshtë, apo që ju ka shku bashkëpunimi mje? Yli Demen, edhe në edhur edhe si këngëtar, edhe është në shumë këngëtari mirë, është i respektuoshëm. Po një është to ka dhe tjerë këngëtar, kështu që janë këto të Suedisë, edhe me ata këmë bashkëpunua, edhe ata janë shumë të mirë, edhe në shusë me Sabri Fezulla më ka këmë pas, edhe me ata këmë punu, po Sabria si Sabria, shredin që është krejtë, është i mrekulushëm, kështu që kam pëtu edhe disa vene tjerë, po unës po kam shumë mësi, për shkak se këtë fundit mërësha shumë e humanizm e lash pas kritë punën e muzikës, apo këptonë, kështu përshemë në diqka festa, me shku privata, dhe kështu gjithmoni këmë refuzu se të në kohën isha në rrugë, isha në utime, kështu nuk isha mundësi me shku si cëllës ftesë, apo kështu më kërëk i këtë diqka. Si DJ, a dhe një muzikë, për dëshiren të ndë, apo për dëshiren e pjesë marzëve? Jo, unë bëjt për dëshiren e pjesë marzëve. Zakonisht, kur që unë fëton të kush një fest, unë e pjesë pregoj tjene, më të regojnë ka tamë. Ju mu si do një qëtu muzika, qëfar muzika kini qepë, për shemëll, për dëshiren e ju për këngëtartë, mi e mi të regojnë, edhe ta më thëjmë shemëll, apo qenë kjo edhe one gjithmonë e bëj atë listën, edhe shkoj si pas dëshires edhe në të tyve, edhe pak e shra se qysh është atmosfera, se që ka lypët ma shumë. Po në kështu ndryshë, për edhe muzika gjotë tjera, arabe, bëshnjake ka që më thirin, kri gjotë i bëj, këmë bëhë dhe festë internacionale, në 7 gjotë këmë lo. E muzikë, nuk e kam hiqë problem. A ke pasë rast në nëj organizim që jeshku me një muzikë komplet dhe gacme, edhe të ka deshtë me ndryshu sistemi në muzikës, sëpse kanë qëllu mësafirë të ndryshëm nga ajo muzikë që ke mendu ti? Po, ka rast e shumë, se më shemëll, shkoj me që ato që më thojnë, edhe ku shkoj atje të shratjun si cili me atë njërën e vetë, dëshirën e vetë, edhe kretë muzika shkojnë tani huprit mi ka njerë, apo këpëtën se muzika gjithë mund do të më shkuhe të dhezë, apo këpëtën jo të shkuhe që shish mas mirë të valzume me qitë një muzikë tjetër, ajo tani është shumë keqë.
Ndodha dhe kjo shumë herë, ndodhë, po njerë tash e kam që ata profesion, do të ka njerë tham jo, nuk bo njerë më fond, se tash më prishet ritmi muzikës edhe e la deri ka fundi, kur shoj pak ma qeta, apo që ato që i dojnë. Merit, ti ke marrë pjesë, si që ceka dhe më herët, në shumë organizimet të ndryshme. Cili është kujtimi më i mirë i gjitha organizimeve tua? Kujtimi më i mirë është në kur kom bërë festën e parë në Prishtinë, humanitare. Para 3 vjetë. Atë ishte edhe Eleze Qena, ishen edhe artistet njoshme, Edita, Anisa, ishëm antarët e grupit që kam, DJ Merit, edhe qësë shumë që nuk e këna pas nësha shumë njerëz, po që ato që e nga kanën, o ka një atmosferë, diqka e pa rrushme edhe një farë knacije, u takoj shumë me femnat e krejt botës, ku ishëm vështë njëftu me në mes grupit, edhe edhe ma të krejt së bashku, ajo shumë knacije dhe ato se arroj kora. Pasi që ceke humanizmin, do më thënë, edhe me herët ne folëm vetëm për një rast humanitar. Ndërsa ju keni pas shumë raste, ose keni bërë shumë organizime humanitare. Sa raste humanitare, a mund të dishi ke pas dhe i tani? Une e di 5 shpia i kom dërtu, shto, me grupin, me donatorë, ju vetë, po në më thame për krajnë e tjerve, 5 shpia, janë edhe gjitha gatin e për televizione që e nardhën, adin që televizione që e nardhën kanë parasin e, për shemëll, krej që ka qëshu shku puna. 5 shpia janë kështo që i kom bo mrena 2 vjetë, së një më shku e ka dalet, si gort me muzikë, sa ku mujtë me grumbullu, me grupin, me njerëz adin që më kanë besu, edhe qashtu, edhe e kështu kom njerëz që kom dimu e njerëz që janë smutë shumë, kam shumë raste që dike rast me një dhe do rast asë që i kom të regu, asë që i kom që i të heqë dikon vetëm si më shku i kom ndimua dhe që ka që më shumë. Kam halo raste që unë ndimaj vetë, po se din kërkosh, se së tu me bëtë ma dhe adin një diqka që ka do prej vetës, do me metën veç mes zotit edhe ati personit. E ku ndryshë është kur dikush të përkra, po atjem ndim, ajo po do të gjithqysh mu publiku për shkak se po ka dhe fjallë ndrysh me jo, i mërëparit e adeni, është pak problem me këto gjana. Me një fjallë, do më thënë, aji familjarë që të merë për ahengjët familjarë, ose aji organizatorë që të merë për organizimet të ndryshme, realisht e i së të kanë dimu vetëm ty, pa i kanë dimu dhe dikuj tjetër? Po, normal se kur merë mu për shembol në fest, e edin që i kena bo dhe për dikon, edhe gjithmon kena pas tani edhe shtes diqka, kena pas apo këpton, në ka përkra dhe ndryshe, për shembol pas asajnë, ajo ju mbo pjet, kena bo mishit edhe gjonat, kështo, për me më grumbullu ma shumë. Merit, jemi po thuj që në fund të emisionit, cili është mendimi juaj për Radiotelevizionin Alpse? Unë juve e dëshoj vetëm suksese, edhe shumë mirë vjen, shumë është televizion i qëllumë, sidomos për mërgatën që na duhet. Unë vetëm i kësha thonë që a janë mërgim, që banë ma shumë aktiv, të lemrohen, si kena njerës shumë që janë talentumë, kena me shumë, qërthojnë, kanë me shumë mire, me shumë gjona të mira, që nështë asë nësë u këtë sedina, edhe është mirë me dalë këtu para televizionit dhe mu sërëzishmë ka përqy shumë këj televizion, me që të rojë suksese. Cili është mesajë juaj për teleshikusit tonë? Për teleshikusit është mas pare shëndetin shala ka. Tjerat besoj që teleshikusit filloj me me ndjekë ma shumë që të programin e juvë edhe t'jema aktiv, se kena nevoj, se kur Shqiptarën së edhi me pas një televizion tonën edhe me ditë se kush jemë edhe qka përbatë këto. Merit, falemderit që morët kohën tuaj për të rishikusit tonë. Falemderit për te, falemderit për gjithë. Pra, shikus të ndëruar, këtu ndahemi bashkë, po sotet të ndahemi pak më ndryshë.
sonte do e le në shoqërinë një instrumentali nga DJ Meri. Natën e mirë dhe mirëpafshim në të premten tjetër.